Kjo është Amela 2 vjeçare, e cila vuan nga hiperkalcemia idiopatike infantile. Kura që ajo duhet të marrë çdo muaj kushton pothuajse 300 euro, për s'ka një dietë rigoroze të cilën duhet ta përdor. E vogla e familjes Iseni u diagnostikua me këtë sëmundje që kur ishte 6 muajshe, por Amela ka në dispozicion mjekim vetëm edhe për pak ditë. E familja, e cila është në kushte shumë të vështira ekonomike, nuk ka mundësi të përballojë më çmimin e këtij mjekimi. Për prindrit ky është një shqetësim me të cilin bashkëtojnë çdo çast. Unë në nërë për nërë nuk e disha se gjika, vajza. Pike uje vajtë u i kënë, i pëke qumësht shoqe, e qitë ke qumështin, se nuk e kish me krarorë, për e kishim me qumësht plonë. A në qumë të tofë në spitalë. Boni 4 ditë, ma ke që po se ma mirë jo. Për më tepër, kjo familje 4 antarëshe jeton në banesë me qera, pasi që shtëpia e tyre ka mbetur e pa përfunduar. Krye familjare Iseni thotë se ka 2 muaj që nuk e merr ndihmën sociale prej 2700 denarësh, por se nga ana tjetër harrojnë çdo gjë, kur u vjen në mendje gjendja e vajzës. Kjo situatë me Amelën e vogël ka ndikuar edhe në përkeqësimin psikik të bashkëshortit së Iseni Isenit. Kërkesa jeme kryesore të mapa një parkraje se çdo kush se ne merr këtë terapi jashtë. Kush që ka mund qajt, në qajt dhe një tollë, ndash me smet, si thonë të dë bankës, ndash me telefonata, nëse ka një mund qajt vlaznit shqiptarë, pa marë parasi se kush farë kombi për ketë, një roman, se botë në fjallë për një fëmi të divjeqen. Për në rësti shpijës, të shpija unë problemi që taj ka met të izolohet me bloka, drunat e në qereminet, ma së ndit vazhdoj e mrenda se gji ka nevoj për të, për momenti në këtë qena. Fundament, stubat e në ploqen altë. A ka probleme tjera, ka të në blokat, po ka drunat, po ka qereminde, po ku rima, dolap, ato janë shumë. A ma shumë, ma ke gje kam rrasin e vajzës, ma urgjente kam shtajnë, se terapinë nuk kom mund saj që amarë. Se kështë shke përësaj, kërë përësaj ti, unë do të përësaj ti përshem mëllësot në kretë dhe ditve të mvaj e përësia. Familja shpreson se drejtorët dhe shërbimet përkatëse të ministrive gjegjese do të shqyrtojnë rastin e tyre dhe po ashtu ngelin me shpresa tek njerëzit zemërgjër dhe bamirës që do t'u alethsonin vuajtjen. Dhe konë që të mërenqme. Isha të removë.